Si që thamë në fillim, sot është dita ndërkombëtare kundër korrupsionit dhe do të flasim për fushën më të ndjeshme, prokurimin publik e ku dyshimet më të mëdha janë se korrupsioni ndodh pikrisht tek kjo fushë. Ndërsa Lëvizja Fol ka bërë një hulumtim dhe do të na prezantojë këtu zonja Yllka Buzhala të gjeturat nga hulumtimi perceptimet e sektorit privat rreth prokurimit publik. Pra, çfarë mendojnë bizneset ato që i qasën prokurimit publik për mënyrat dhe si bëhet ndarja e punëve, tenderve, për mes cilëve kryhen shumë shërbime, jo vetëm projekte kapitale, por edhe në shumë fushat të tjera. Për shëndetje, mirë se ardhët. Mirë se ju gjej. Atër, ky hulumtimi juaj çfarë thot, çka mendon sektori publik për fushën e prokurimit dhe për nivelin e korrupsionit? Po, ne kemi bërë këtë hulumtim me bizneset e Republikës Kosovës dhe kemi dashur me bërë një matje, me marrë informata për ato biznese që marrin pjesë prokurim publik edhe çfarë vlerësimi japin këti procesi. Edhe kemi marrë disa gjetje interesante me cilat paraforsit me qfar probleme balafaqon këto biznese ose qka sugjerojnë këto biznese rrëth kësaj fushë. Duhet të theksojmë se fillimisht kemi bërë disa pyetje generale saj përket problemeve me cilat balafaqohen këto biznese dhe ndër problemet më të mëdha me cilat balafaqohen bizneset janë ka qenë situata pandemike, mandej përmendet mungesa investimeve të huja dhe në rangun e dytë vjen korrupsioni. Mirë po përgjigjet pavarësisht sektorit apo dhe madhësisë bizneseve dallojnë. Për shembull bizneset më të vogla kryesisht kanë pas probleme me situatën pandemike dhe me investimet e huaja, kurse kur i marrim përgjigjet e bizneseve të mëdha, ato ja japim me një fokus më të theksuar korrupsionit. Mirë po, kur kemi zhvendosur pyetjet në raport me problemet, me problematikat me cilat ballafaqohen këto biznese sa i përket prokurimit publik, atëherë kanë qenë disa prej tyre, për shembull, bizneset mendojnë që korrupsioni është i pranishëm në këtë sektor, në këtë fushë, është i pranishëm rreth afër 50%. I pranishëm, këto përgjigjet vlen të theksohet se janë të pranishëm dhe deri diku të pranishëm. Ndërsa ato biznese që mendojnë që kjo problematikë është as pak e pranishme, janë parafërsisht dikon rreth 24%. Pyetjet po thoni që i keni shtruar pak më generale, po përjashtë pandeminë, si një problem që ka goditur natyrisht bizneset, konkretisht të korrupsioni, çfarë thonë për këtë fushë, kur thonë që ka korrupsion, si e përshkruajnë atë? Për shembull, faktorët si pas tyre që e letësojnë, praktikat korruptive një farë mënyre, është mos ndëshkueshmëria. Është e para që e zënë rangun e para, është ndikon rrë 33%, pëse ka korrupsion në prokurim publik, është spari pandushkueshmëria, zdyti është zvaritja proceseve gjyqësore, streti është mos raportimi korrupsionit, mandej vinë, zbrastit ligjore, apo mungesa vullnetit politik. Gjithmonë e kemi parë që, pëse ka problematika të caktuara në Kosovë, pëse nuk zgjidhen këto probleme, gjithmonë përmendet vullneti politik. Kërë marim në rafshin general, mirë, po kërë marim nga perspektiva bizneseve, dikun vullneti politik për angodi diku ka fund. Edhe kjo është një gjetur baje gje interesante, që nështë ta do të me reflektu edhe nësi shëqëri civile, edhe aktivisti shëqëri civile, se ku me fokusu në punën tonë më shëmë. Po, dhe kur po thoni në radhë të parë rangohet mos ndëshkueshmëria. Pandëshkueshmëria nga sistemi gjyqësor, këto bo. Nga sistemi gjyqësor, po para se të shko tek sistemi gjyqësor, tek sfera prokurimit, ka mekanizmat të tjertë cilët mund të ndëshkojnë operatorët të cilët mund të dyshohet se përmes korupcionit kanë arritur të marrin punë caktuara, nuk kanë kryer punët si gjduhet, dhe këtu, a aludojnë këto biznese se mos ndëshkueshmëria ka qenë që në start, kur nuk janë ndëshkuar nga OSHP-ja ose nga mekanizmat tjerë? Në këtë rast, mos ndëshkueshmëria ka të bëj krekpot me sistemin gjyqësor të Kosovës. Kurse, si që dim, në njën edhe disa faza kur bizneset shambull ofertojnë dhe njën disa faza të kërkesave për rëshqyrtim apo ankesave që i bojnë organin shqyrtjus të përkërimit, ma ndej këto rishikohen dhe prapë ka rastet dhe kur rishpallën të ndërët të ndryshën dhe krejt. Po, e kur flasim për këtë nivel të korupcionit bizneset, thonë që 56% menojnë që në prokurimin publik ka
korrupsion. Kur e përmendin këtë shkallë kaq të madhe, tregojnë mënyrat se si ushtrohet ky ose si praktikohet ky korrupsion, në çfarë mënyre bëhet korrupsioni? Mas pari do të më pas parasysh që këto përgjigje deklarative që japen aty për aty, domethënë. Edhe kur bën kësi pyetje domethënë me përgjigje të ndryshme opsione të përgjigjeve, edhe përgjigja është deklarative. Këta kryesisht informatat i bazojnë në bazë të bazë përvojave nga mesht, kryesisht janë domethënë përvoja nga të tjerë, pse mendoj që ka korrupsion dhe dikon rreth 24% e këtyre bizneseve mendojnë që e japin këtë informat për shkak që janë ballafaqu, domethënë janë ballafaqu direkt me këto praktika. Po këta që janë ballafaqu direkt tregojnë se në çfarë mënyre është bër korrupsioni apo në çfarë mënyre janë kushtëzuar për të marrë një tender publik. Njëra prej formave sipas tyre, domethënë përshtatja specifikave të tenderit, që edhe pak edhe një sy shoqëri civile her pas here prej ulëmtimeve tona i kemi adresu këtë pjesë, dhe me thonë përshtatjen e specifikave të tenderit për bizneset të caktuara. Edhe që kesh njëna prej formave me shpesh, që ata mendojnë për mes cilës bëhet, dhe me thonë, ka prezencë të korupcionit. Keni ulëmtuar se sa përqind prej këtyre bizneseve, mes që pranojnë që janë përball drejt për drejt me fenomenet të tila korruptive, u janë drejtuar gjykatave, e kanë denoncuar korupcionin tek autoritetet e drejtësis? Dhe me thonë, nuk e ka njep një këtë informatë të tilë, veç si që thashe dhe më herët, të me thonë, është një mos të madhe dhe rrëth 32% është mos raportimi korupcionit, të me thonë, si faktor letësus i prezencës të korupcionit, të me thonë, bizneset me ndojnë që pse bizneset, pse ka korupcion është se ato rrëth 32% nuk e raportojnë korupcionin. Pra, bizneset e shohin që ka afera korruptive, ndahën punët publike, njërë korruptive, nuk e raportojnë atë. Pse ndodhë kjo? Po kjo, do me thonë, do të ndështa të bëtë një analizma e thellë e kësaj. Për shembull, shpejtësimi i marja favoreve të ndryshme, shpejtësimi procedurave burokratike, ka raste që dhe bizneseve ju kanë venën një dukuri e tilë. Po thoni që nuk e raportojnë... Ka raste, këto mundet me qenë raste individuale, jo dhe me thonë me qenë një dukuri kështu të theksuar edhe gjitha bizneseve, mirë po ka raste individuale që për mes favoreve të ndryshme kjo ju konvenon në rastet kur nuk e deklarojnë korrupsioni natyrisht se një farë mënyre mbështesin këtë fenomen dhe kjo i bën të ndëshkueshëm edhe ata që shohin e nuk e raportojnë. Pse konkretisht ju si lëvizje tash s'po flas vetëm për këtë hulumtimin, por me që ndeqni nga afër këtë dukuri, pse ndodh kjo? Bizneset e bëjnë këtë duke kalkuluar se në rrasë nuk marrë një të ndërtash, do të marrë një herë tjetër, për çka nuk e raportojnë tek autoritetet e drejtësis? Po, këtë do të me mbajtë nështa diskutime ma analitike me biznesë saj përket kësaj dukurie. Normalisht që ata i kanë problemet e tyne të përdetshme, që dërsa dojnë me mi anashkallu disa gjera për që aktivitetet e tyre me vazhdu, mirë po kjo nuk do të thëtë që ata nuk janë të gatshëm për me mi raportu ndështa praktikat korruptive apo dukuri tjera të njajshme, mirë po besoj që pavarësisht kësoj nëse marim prokurimin se qysh ka qenë dhe si është tash, ka avancime, ne si lëvizje falë prej viti 2010 e monitorojnë prokurimin publik. Këto dy vitet e fundit kemi fillu për mes temave ndryshme të fokusume dhe të bizneset. Letemi vetëm edhe pak se sa bashkëpunojnë bizneset me sistemin e drejtësis për ta denoncu këtë dukuri, a mund të ndodhë që bizneset kanë humbur besimin ndoshta të institucionet e drejtësis, apo marë parasysh faktin që lëndët e tyre zvaritën me vitin e përgjukata, kjo i dekura janë të mose denoncojnë fenomeni? Mundet me qenë edhe këto arsyet, mirë po do të me pas parasysh që kërinza ligjore sa i përket adresimit këtyne dokurive veç ka avancuar, këto mund të amarim ligjën për mbrojtjen e sinjalizuzëve që në farë mënyre i mbulën tash edhe sektorin privat, që ma herët ka ligjë për mbrojtjen e informatorve e ka mbulu vetëm sektorin publik prej vitit 2020, kjo ligjë është në fushi dhe
dhe vlen edhe për sektorin privat. Fakt prej vitit 2020 vlen edhe për sektorin privat dhe kjo përmes, domethënën, raportues të më të mëdhaj të korrupsionit janë domethënë sinjalizues. Edhe ka sinjalizues që plot organizata partnere, domethënë organizata kolege që na punojnë në fushën e mbrojtjes së sinjalizuesve, janë kryesisht bizneset që kanë raportuar praktika të ndryshme korruptive sa i përket prokurimit publik. Domethënë janë sinjalizues më të mirë të këtyre rasteve korruptive. Mirë po, po besoj që ne si shoqëri civile dhe ju si media e kemi për detyrë edhe një farë mënyrë obligim që të informoj ma shumë edhe bizneset në këtë rast për hapsirat të tila, për platforma të tila që mund të kenë mundësi dhe të adresojnë problematikat e tyre dhe shqecimet e tyre sa i përket këtyre fushave, këtyre problemeve. Kur po thoni që ka zhvillime pozitive në aspektin e fushës të prokurimit publik krasuar me shumë vjetë më erët, me që po monitoroni prej vitit 2010, në qëfar kuptimi është bërë përmirësim? Ku mund të thoni që është përmirësuar infrastruktura në mënyrë që të mos kalojnë dukurit e tila? Po, do të theksojmë që prej vitit 2017 ka qenë plotësisht të përdorshme platforma i prokurimit që menaxhohet nga Komisioni Rregullativ i Prokurimit Publik dhe gjitha proceset e prokurimit publik shkojnë përmes kësaj platforme. Domethënë çdo kusht që bën thirrje për tender dhe çdo kusht që ofertan shkon përmes kësaj platforme. Domethënë çosja në dokumente, qasja në informata zyrtare është letësu shumë edhe për neve si organizatat shëshërit civile. Po ashtu, do me thonë, kontratat kanë filluar të publikohen vazhdimisht, njërë të vazhdushme nga Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik, si dhe nga komunat e Kosovës. Ta është ndështa jo të gjitha kontratat e mundshme, ka, do me thonë, ka vrejtje individuale për naj kontrat, që naj hasim që nuk është në këto, do me thonë, në këto webfaqe. Mirë, po ta është obligim ligjor prej shtatorit vitit 2018, është obligim ligjor që gjitha institucion kontraktus, apo të themi institucion publik, është i obliguar që të publikaj gjitha proceset e prokurimit publik. Qoftë prej njoftimit për kontrat edhe deri të nënshkrimi kontratës. Po, shpeshherë këto të gjitha janë respektuar formalisht, por me gjithat, është dyshuar thellësisht që aty mund të ketë manipulime. Dhe pikrisht për shkak të asaj që thatë më herët, për shtatja e kritereve, u ka mundësuar me vitet të tëra të njëjtëve operatorë që të marrin punët publike, pavarësisht që nuk i kanë kryer edhe si duhet me cilësinë e kërkuar. Transparenca, do me thonë normalisht që ne vazhdimisht kërkojmë transparencë, mirë po transparencë mund të themi që kasa i përket marjes e informatave që neve na interesojnë. Do me thonë informatat publikohen, nëse ju gjitha në befaqa, atër se cili prej neve kemi drejtë edhe mi kërku këto informata, ta shë kemi edhe funksionalizimin e plot agjencis për informim dhe privatësit, si që gjitha ankese jo në shkon përmes tyre. Qka ne, si shëshëri civile, do të fokusohemi ma shumë, po edhe, do me thonë, institucionet tjera qofte dhe mediat, do të fokusohemi ma shumë në njësit kërkuse i bjenë, do me thonën, departamentet ndryshme në brenda institucioneve, se qka kërkojnë përmes zyres prokurimit publik, do me thonë, përmes institucioneve të tyre, dhe do me thonë, menaxhimi kontratave. Do me thonë, na qka kemi prikë si shoqëri civile, kemi prikë gjitha ka pak, mirë po ka me se jemi fokusu shumë a shumë, do me thonë, sa i përket procesit të prokurimit publik, mirë po qka mbetë, ta shtë punohet shumë a shumë, prej gjithë neve është që të fokusohemi prej dosjes të nderit, përgaditjes dosjes të nderit, do më thonë njësis kërkuse edhe dosjes të nderit, dhe më ndej pasi që të nëshkru në kontratat, menajgjimi kontratës, që aty është të më thonë, tani që kjo ka të bëj me logaridhënjën. Ashtu si që dhash, transparencë kemi dhe rrdiku, ose le themi që jemi të knaqër se qysh ka shenë ma herët edhe qysh është tash, jemi shumë të knaqër, mirë po janë edhe dy fusha tjera që do të prejken shumë a shumë dhe që janë pjekë. Sa ka pasi bikëqyrje pikrisht e kjo pjesa e realizimit kontratave, edhe nëse është dhënë të nderi mënyrë krejtë regullt, pa afera korruptive, si ka vazhduar tutje? Këto do me thonë... Sa e në kryer punët ashtu si që është kërkuar? Këto, të kjo pjesë në ambetet që të fokusohemi tash tutje më shumë, që të mirëm edhe me menaxhimin e kontratave, se janë... edhe KRPP-ja ka sistemin e menaxhimit kontratave tash në platformën e tyre, dhe i ka, do me thonë, menaxherat e kontratave, menaxherit kontratave, mirë po sa
ata i kryjnë punë formalisht apo sa veç për procedur, ate nuk e di, për ate ne së shoqëri civile duhet të fokusohemi më shumë tek kjo pjesë. Gjithashtu në shumë në mos mëve jemi fokusu në hapjen e të dhënave. Normalisht ende duhet punë, mirë po jam kjo pjesa tjetër e menaxhimit edhe këto është mandet cilësia, cilësia e rrugëve, cilësia e shkollave, cilësia e shërbimeve që ne i marrim si qytetar, kjo ka të bëjë mandet me menaxhimin e kontratave. Dhe kjo është do të jetë tash etutje ndër fokusit kryesor sa i përket prokurimit publik. Zakonisht në rast se gjatë procedurave për tenderim ka pasur shkelje ose dyshime për afera të ndryshme bizneset i janë drejtuar me ankesa OSHP-s. Me qenë se OSHP ka tashe 9 muaj që nuk është tërsisht funksionale, nuk ka bërd me mandat, qëfar po ndodhë, si por jedhë procesi i tenderimit? Ka, dhe me thonë, autoritetet kontraktuse e kanë drejtën e tyre që në fund të fundit të nënshkruin këto kontrata, mi po varësisht prej specifikës ose lojit kontratës, atër këto e lojnë, e kanë lënë në dorë të OSHP-s. Ka, pëllot, do me thonë ankesa që ka ngecë aty dhe s'kan shku ma tuti, ka plet proceset të prokurimit publik që ka ngecë aty, mirë po shpresojme dhe kjo është normalisht që ka stagnu kontrata, ndërta kontrata të shumëta, që të mos, procedura të shumëta që të mos realizohen, varsisht a kanë qenë shumë të nëvajshme apo dhe ridiku të nëvajshme, por po shpresojme që së shpejti të shpallet prap konkursi për antar të bordit të OSHP-s dhe të fillohet sa më shpejt me përzgjedhjen e tyre. Faktis që OSHP-ja nuk ka bërd me mandat të regullt dhe nuk mund të shqyrtoj ankesat e operatorve privat. Kjo zbrasti sa len hapsir për mundësi manipulimi ose korupcioni? A mund të themi që po lihet qëllimisht OSHP-ja pa bërd për të mos pasur mundësi shqyrtimit ankesave të shumëta? Po, nuk besoj për në diçka të tillë, por kur nuk i ditë, mirë po nuk besoj, po besoj ma shumë që është qështje procedurave dhe ngecjeve, dhe me thonë, të vlerësimit, komisioneve. Po, me gjitha që nga marsi nuk ka mandat. Kjo ka qenë edhe për mos si mungesë e stabilitetit politik, ndrimin e qeverive të ndryshme, ndrimin e deputetve, kjo, do me thonë, na direkton edhe problematikat e tjera. Dhe tash a ka qenë qëllimshme apo jo, ne nuk e di, nuk i kemi pyetur. Përgjegjësia e politikës. Po kjo është, mund të themi që është përgjegjësia e politikës. Po, a mund të ndodhë që në mënyrë aktuale. Po, është fatkeqësia këtu ka qenë se ka qenë zbrastia ligjore, domethënë. Edhe KRPP-ja ka mungesë, domethënë. Antarëve të bordit ju ka skadu afati, mirë po ata e kanë pasën pjesën e ligjit që pavarësisht që domethënë ka skadu, është bordi tash jo i plot, për shkak që ka kalu mandati, kanë hapësirë operimi për derisa OSHP-ja e ka qenë zbrastia ligjore që nuk kanë hapësirë. Para disa vjetë ishte situatë njëjtë kur OSHP-ja mbeti me pa bord me mandat dhe ishin mbledhur dikun 5-600 ankesat cilat kur erdi bordi i ri nuk i shqyrtoi fare. A mund të ndodhë sërish që bordi i ri i zgjedhur i OSHP-s kur do që të bëhet të veproj njësoj të mos shqyrtoj fare gjithë ankesat që janë deponuar dhe rritash. Këtu mandi është edhe... Në shfar të regon kjo? Këtu është mandi edhe dhe ridiku edhe pune jona dhe përgjegjësie jona që të avokojmë të këj bërt që të gjitha ankesat të t'i barim parasysh dhe të shojmë mandi se si do të veproj borde. Mirë po është përgjegjësi për besajt gjithë teve që kjo pjesë, dhe me thonë, kjo pjesë të trajtohet. Kryesisht në ditët si kjo, ditët ndërkombëtare kundër korrupsionit publik, në diskursin e liderve politik, më shumë se kur bëhet thirrje kundër kësaj dukurie, jepën premtime se do të luftohet kjo dukuri, në fakt, në praktik, sa po punohet për të zhdukur këtë dukuri, ose për të zvogluar nëse jo për të zhdukur? Po, kjo ka qenë, do me thonë, diskursit gjitha pushteteve i gjitha partive politike, luftimi korupcionit. Tash, e mirat mirës është që, do me thonë, ligjet të zbatohen. Ne, për shembull, ne si Lëvizje Fale e monitorojmë performancën e prokurorisë në trajtimin e lëndëve të korrupsionit, do të thonë aspektin statistikor, se sa lëndë marrin vetë dhe sa trashëgojnë prej viteve paraprake. Edhe
Për shembull, nëse marrim vitin 2020, këto I kam të vëna sa I përket numrit të lëndëve të korrupsionit. Për vitin 2020 kanë qenë dikon 646 lëndë korrupsionit, dikon rreth ka arrit prokuroria të trajtoj rreth 329 lëndë, ndërsa 317 për tyne kanë kalu për vitin 2021. Pari ashtë të faktin që janë edhe ato lëndë tjera që të rashëgohen gjithmonë vit pas viti. Në thënë ka shqyrtuar, nuk e dim si është epilogu ende, ato janë, vetëm janë shqyrtuar, nuk kanë marrë një arë gjyfjen. Kjo është veç një informata statistikore që ne I marim duke përdorët disa formula që I marim edhe për gjitha për lëndë e korupcionit. Mirë po, po besoj që efikasiteti I sistemi gjyqësor tash gjithë pala faqomi nështar me probleme, gjithë institucion ka problemet e veta, qoftë kapacitetet njërzore, qoftë profesionalizme tjera, mirë po ne si Levizje Fëll kemi këto vitet e fundit kemi punu ngësht sidomës me këshilin gjyqësor Kosovës, me këshilin prokurorial Kosovës, normalisht gjitha edhe ato I kam problemet e veta, problemet nështë administrative apo të kapacitetetve njërzore, po cilat gjithë bashku mundohemi mi adresu edhe që do me thot të punohet ma mirë në këto fusha. Dhe marë parasysh krejt infrastrukturën ligjore që ka Kosova, mekanizmat në dispozicion, a mendoni se mjaftueshëm ka bazë ligjore dhe mekanizma për të luftuar korupcionin, apo duhet bërë dikun përmirësime? Po, një gjithë mund thojmë që ligjet I kemi shumë knira vetëm që nuk pëzbatojnë. Mirë, po besoj që dohet një përmirësim shumë strukturor, dhëtë me qenë më spari edhe një qytetari shumë aktive dhe kërkusë, në fakt, kërkusë, dhe më thojmë kërku lëgaridhënje, gjithashtu. Sa jemi ne kërkues, si shëshri? Po, Qëre, kemi një lodhje politike edhe një si shështi, që do me thonën, aqë shumë jemi të ngarkuar me politikën, me ndrimin e pushtete, me ndrimin e qeverive, ndryshme sene dhe kje e bënd vetën, që një stabiliteti politik e ka bër vetën, do me thonë, kemi në këto vitet e fundit që asë qeveri se ka kry mandatin dhe rinë fund, edhe kjo është një, e ka rolin e vetë, efektin e vetë në këtë piesë. Por përbesoj që janë ligjet aty, normalisht që gjithmon ka hapsir që ato ligje mu amandamentu në rrasë se, dhe më thonë, nene apo pika caktuar ato ligjeve nuk janë duke pasër funksionin e vetë. Ashtu si që e theksova edhe me herët, prej viti 2019 është ligje për brojtjen sinjalizuse, është njëni prej ligjeve matë mira në rajon, edhe që ne si Levizje Fëll e kemi fillu me avoku për këtë ligjë, edhe që me monitoru zbatimin e këti ligjë, po besoj që është njëni prej ligjeve matë mira që na mujna me adresu korupcionin për mes këtë ligjit, që gjdo kesh përdërim, apo gjdo veprim që është ndonë të interesit publik, mund të adresohet për mes këti ligje dhe organet kompetente mandej të miren me rastet. Pra, e qërë kërkani është që me që infrastruktura ligjore është efikase, mjaftushme për të zbatuar në praktik, kërkani vetëm që institucionet mos bëjnë me gjesht ka njëra tjetrat, mos akuzoj njëra tjetrën për dështim, por të punojnë bashkëresht. Do për thonë, institucionet e kanë obligim ligjorë. Puna është që nuk I litë fajtë, do me thonë se cilit pushtat para prakës, pushtat tartë shumë se qyrë dë qoftë. E kena infrastrukturën e tjilë ligjore ashtu se e kemi dhe kush dënë me punu, do me thonë ka hapsirë për mjaftu shumë hapsirë për ndryshime, prej se cilit prej neve. Falim diri shumë, zënja, për këte intervjistë. Ta im diri. Të nërëash